ky lloj lajmi nuk mund të neglizhohet në media dhe nuk kemi ne përgjegjësi të asaj që po ndodh. Ne e pasqyrojmë dhe për mendimin tim duhet të pasqyrohet. Madje nëse do të më pyesni posaçërisht për ngjarjet e fundit, për vrasjet e grave, unë duhet u bëj thirrje medieve që të mos ndalojnë jo thjesht të pasqyrojnë të tilla ngjarje, por të ngrezërin dhe të trajtojnë me forcë shumë të madhe pikërisht dhunën që ushtrohet ndaj grave. Do të kemi parasysh që rastet e fundit janë pikërisht vrasje ndaj grave të cilat kanë tentuar të denoncojnë, kanë tentuar të kërkojnë urdhër mbrojtje në gjykat. Pra janë ato që kanë ngritur krye ndaj dhunës së burrave. Do të mendosh pasaj që brenda shtëpive luhen drama akoma shumë më të mëdha dhe ende nuk kanë patur kurajën të denoncojnë. Për këtë arsye mediat duhet të jenë akoma më të ndjeshme ndaj këtij problemi. Mënyra transmetimit dhe hapësira që zën, ha diskutim pasi unë shikoj personalisht disa media të cilët abuzojnë qoftë me hapësirën, transmetimin pa fund të këtyre ngjarjeve, qoftë me mënyrën pra detajet. Ka një etik, ka një rregull në media të cilat duhet kurojnë në farë mënyrë atë imazh që transmetojnë, pa dhënë atë makabrën, sepse çdo krim në vetvete është makabër. Sigurisht që media duhet të transmetojë të tilla ngjarje kur përbëjnë me të vërtet lajm dhe nuk ka asnjë motiv se pse të mos i transmetojë të tilla ngjarje. Gjithmonë në varësi të asaj çfarë ndodh. Në varësi të arsyes, të pasojës që ka. Sigurisht duke pasqyruar dhe atë se përse ka ndodhur. Nuk është etike që transmetohen pamje të cilat me të vërtet mund të jenë shokuese, gjak, trupa të dëmtuar. Sigurisht që këto duhen anashkaluar. Çështja për të fshehur vërtetën, e vërteta mund të transmetohet, çështja është në sa duhet të raportuar, çështja është si duhet të raportuar dhe ndonjëherë, domethënë, a duhet të raportuar. Si duhet të raportuar, ndoshtë do tjetë me paralajmërim, në që shikusit paralajmërohet që skenat në vijim apo vetë lajmi është shqetësues, edhe kjo gjë mungon. Një pyetje tjetër që ka dalë prej kohësh tashmë është çështja e krimeve fotokopje. Do të thënë në momentin që ti transmeton një model krimi, ai model shumë fishohet. Dhe kjo ka ndodhur për fat keq tek ne, dhe kështu që është çështja për diskutuar, domethënë që a duhen transmetuar, themi shumë specifika. Një problem tjetër që del edhe nga rastet e fundit, që është edhe në një farë mënyre rast e fatkeq, është kjo që familjarët marrin vesh nga media për krimin në një farë mënyre çështja e identitetit. A është e nevojshme për publikun të di emrin, mbiemrin, atësinë e viktimës? Unë besoj që jo. Dhe një moment tjetër që ka të bëjësh me konkluzionet. Media mund të raportoj fakte, po s'mund të nxjerrë të konkluzione. Lidhur me vetvrasjet e fëmijëve dhe në farë mënyre ne vendosëm që të mos i pasqyrojmë, sepse mendonim se duke treguar detajet dhe elementet një fëmijë mund ta trajnoje për të bërë të njëjtin krim, por mendoj që burrat 40-50 vjeç nuk joshen nga pasqyrimi një lajmi se si një burrë vret gruan me thik, një vret me armë, një vret me hu apo me çfarë të mund. Pasi njerëzit e dhunshëm nuk kanë nevojë për të mësuar se çfarë mund të bëjnë. Në momentet caktuar ata të shfrytëzojnë çdo lloj mjeti që kanë në dorë për të kryer krimin. Ka studime që tregojnë se nëse media pasqyron raste të vetvrasjes depresive, kjo ndikon tek të njëjtët, tek të ngjashmit, tek persona depresiv, ndikon i nxit në të tilla akte. Për sa u përket vrasjeve nuk është e njëjta gjë. Për sa u përket natyrave të tjera të krimit, sepse fabula nuk është e njëjtë, sepse një krim mund të ndodhë, mund të bëhet fjalë për një krim familje, për xhelozi, për sherrë vazhdueshme, mund të ndodhë për pronësin, mund të ndodhë për hakmarje, pra këto janë të ndryshme dhe unë nuk besoj që këto janë nxitëse për rastet e tjera. Po ka studime të mirëfillta, do të thonë që fillon që ta ka që quhet efekti Werther me novelën e parë të famshme të Goethes, me vujtjet e djaloshit Werther i cili do të vret veten në fund dhe pastaj kjo mënyrë, siç ishte përshkruar në roman, shkoi në dhjetra dhe qindra raste të tjera. Në kohët moderne, novelisti i famshëm amerikan Stephen King është i pari që përshkroi një skenë masakre në shkollë, dhe nga kjo Amerika ka dekada që vuan. Ka studime të tjera që tregojnë që në momentin që raportohet një krim me detaje, në që se raportohet në faqet e para apo në edicionet qendrore, ajo sigurisht ndodh. Dhe nëse nuk raportohet ose në zona ku nuk raportohet, numri i krimeve është në ulje. Kështu që unë besoj që
media ka një rol për të luajtur, po jo këtë roli për të kapur lajmin e parë, se nuk është në një vështirësi e madhe për të kapur gjëmën e parë, por ndoshta është mënyra se si e shikon, mënyra se si e transmeton, shkaqja që ti diskuton, duke kthyer në një problem social, duke kjo, me që është kjo.